ndodh me rokun? Ku është roku sot? Unë mendoj krejt ndryshe. Okej. Okay. Edhe kam argument për ato. Më thonë, muzika në përgjithësi e cila nuk i takon kulturës tonë, po thëmë shqiptare, kosovare, nuk është rock and roll. As muzika pop, as house, apo na si kultur, jemi kultur e post-osmane, dhe më thonë, na jemi kultur... Orient, folk. Dhe më thonë, 95% e krejt kosovarve dhe shqiptarve në Shqipëri, për Shqipëri, unë po flas për Kosovë. Po do me i andej. Më thon, yes, ata rokun kanë pas 50 vjet të lejuar. E kanë kulturë, muzikën e cila quhet ja popullore, ja burimore, ja e quaj një mix, folk mix. Mm. Si rock and roll është kisha më quajt më shumë si një diçka luks për kulturën tonë. Në shoqërinë tonë, cilën po flasë edhe për viteve 60, 70, 80, 90, po sa qërështë, pas vitit 2000, na, do më thonë, ndigjoj muzikë kryesisht populore, edhe muzikë së fundmi, e ndigjoj një farë hip-hopi, cili thjesht, kësha me qujt në përgjithsio gjithë shka një euro, po e dënë publiku, që që saj për këtë rock'n'rollit, rock'n'rollit është luks, edhe ata që e dojnë nuk kanë lanësi... Pse pati popularitet në vitet 70, 80? Andoshta se lidhej me ato që ishte revolt, rebelizëm dhe ishim se, ne. Unë jetoj këtu edhe mira e muzikë profesionalisht për vitit 1900 minimum, 85. Dhe më thonë, na e kemi grupin Troja që është një ndër bendet ma hard rock, metal, në këtë shqiptari. Troja i bërë për mbredhë 3.000 njerës, ndo është të ndër njëherë. Apo, a u gëmë Bushpepa që e përmende këj Shqipërisë. Apo, ndo një grupë si Gjeriko, që ilio, shumë grupi mirë. Ka grupe në Kosovë shumë të mira. Dhe më thonë, që na kemi shumë grupe edhe shumë grupe të mira në Kosovë. Po ato nuk kanë publik. Nuk mundën ato grupe mjau instalu kulturën të cilën ata e bojnë. E ajo kulturë të cilës ata i takojnë në përmjet muzikës, nuk i takon kulturës kosovare shqiptare. Absolutisht jo. I takon kulturës, për marim shemblë, Seattle kulturës Amerikës, Los Angelesit, New Yorkut, Londres, Berlinit, jo Kosovare. Kjo është shumë e thjeshtë. Na nëse dojmë u marrë me muzikë profesionalisht, me rock and roll së mundim u marrë. Përmendim, në anit ushë me marrë me populore nëse do me jetu. Me rock and roll shumë oftirë me jetu. Definitivisht nuk quhet jetë, ajo quhet mbijetesë. Nuk është e vërtet bave. Grupi Elita 5 jeton për rock'n'rollit, më së folim që ashtu. Po veç një grupë? Po një, unë atash veç 5 grupe i numërova. Jemi mbi 6 miliona, që ashtu, që se marim përgjithsi. Edhe atash që se veç 5 grupe janë, atër, atash, kjo problemi, nuk është vetëm rock'n'rollit, po unë e ma shumë po lidoj në muzikën pak... Nëse halë të qujmë Elita 5, Elita 5, se, e mu edhe një përmende. Veç edhe një. Pa e mora një shembull për shkak që... Ideja që, pavarësisht që e përmend Elitën 5, nuk është e popularizu me sot muzika rock Kosovë. Nuk ka, dhe ta thojnë edhe një grupë që e tonë gjithë. Mirën me krijim të arri. Valon Garshi është antar i grupit Elita 5. Pse o valoni që tu? A e dim pse? Pse duhet mi marë pare. Pe shpise kemi valoni. Ata janë muhi. Mu dhe të marë një natë, dy natë, tri natë për qefë që tu, 4 natë, 5 natë, një avë, dy avë. Veq jo, kritë kohën. O harë për, të më thonë, të mirë mi verë. E, harë të kryot pa lekë. O, nuk për thonë, nuk ka një kompozitor përveç Handelit, përveç Handelit, janë edhe 2-3 në shtim në labërë, që kanë qenë pasën. Asë një piktor së konë i pasër. Jo, ta që janë të pasër piktor, se subtitin. Nuk ka s'kjo është që e ti mos me pas muzikë tjetë që vetëm kjo. Asërvojnë. Apo këpëton? Nuk ka s'kjo është vetëm e atë që e ti me bjetesa. Në fundit, muzikantat këtu e kanë bjetës dhe njështë akon një qmirë. Me dhe me këto qmimet. Në krasi me Evropën. Dhe dhe vitë jam aty. A kësha mujtë me ndërë. Unë e thash... Mund të ndërhyri. Jetoj për kësaj. Gjamburi. Që thojnë, në Gjakov të një të në edhe kjo ka mirë edhe kjo ka mirë. Po edhe ti e ki mirë. Mirë po, thomë. Unë e kjo është diplomatikë. Jo, besa edhe ti se ki qëqë. Kisha ngell dikun e mes me pyt